Nu doja nuk është në një element i panjohur për studentët shqiptar të artit, por janë që dy gjermane vendosën të ftojnë edhe amatorët e pikturës në projektin e tyre as pak konvencional në Tiranë. Këto janë Laila dhe Maria, dy studente berlineze që erdhën në Shqipëri para disa javësh dhe organizuan një kurs kolektiv vizatimi. Imazhet e shkrepura dy javë më parë tregojnë se si shtatërin shqiptar u bindën nga gjermanet që të pozonin nudo. Pesë prej tyre ishin meshkuj, dy femra, dhe për gjermanet misioni ishte të qenit komod me trupin dhe seksualitetin ton. Ne u takuam me shumë studenta artës në Shqipëri dhe e zbuluam se këtu nuk ishte organizuar në njerë diçka e ngjashme, pra kurse amatore të nudos, gjë që në Berlin është e zakonshme. Nuk dëshironim të kishim model profesionist, da ishte e vështirë të bindje njerës e zakonshëm, por ja, ja dolëm. In the beginning we wanted to have just nude models. E dim që të pozuarit nudo nuk është ndonjë tabu, por kjo ekspozitë kishte qëllim të promovonte të qenit në paqe me seksualitetin apo format e tua trupore. Edhe pse pohojnë se patën të vështirë të bindin të rinj shqiptar që të pozonin nudo, gjermanët arritën ta finalizojnë projektin e tyre me realizimin e rreth 100 vizatimeve, si me karbona, akuarela apo pastel. 9 nudot më të mira për to janë ekspozuar këtë të njëjtë e deri në fund të muajit korrik. Në qendrën alternative kulturore Tirana Express.